Në zonën e Ishkënetës, gjendja vijon të paraqitet shqetësuese për banorët pas shirave që kanë rënë. Nga Ishkëneta, ajo për disa orë shi duket se është rikthyer përsëri në Knet, një rikthim në identitet. Madje ujrat kanë pushtuar disa zona rrugët, të cilat tashmë duhet që të kalohen zbathur, sikurse po paraqesin pamjet e filmuar në zonë. Janë rrugë që të sillin në vëmendje pamjet e rrugëve të botit të përmbytur. Në to përveç makinave që rrezikohen nga gropat e padukshme në ujë, banorët janë detyruar të udhtojnë me biçikleta, që e bën mjaft të vështirë udhtimin në to. Po këto lëvizje janë tetë kufizuara. Banorët thonë se përveç rrugëve të mbushura me ujë dhe kanaleve të bllokuara, ata kanë ende ujë në banesat e tyre. Madje janë përmbytur disa herë dhe nuk kanë marrë kompensime dhe ndihmë, por për këtë ata lutën që të paktën të heqin ujin. Ata nuk janë as pak të kënaqur me kujdesin që duhet t'rregojë shteti në këtë zonë. Si timi të kënaqur kur të mbetet minuti, çfarë timi të kënaqur? Ka ku i s'ka kanale, s'ka gjëra, s'ka kanalizime këtu që të kulloj e vini i ven, këtu asfalt këne, asfalt tani, edhe atje ka unë dje, ka qanë uju deri në brez, me himu u la. Situata nuk diskutohet fare, ju përshirë i vetë, në rrëtë parë. Jo këtu, pa adje kila gjejimë, pa të punë marë se presim prefektit në artu, i mëna në shpia kam një gjysë me të rrujë. Edhe nuk për vërët me në asë një. Biles dje edhe par dje kam marrë në telefon zjarë fikset, i kam marrë dhe policin, ku vje funje të thonë nuk u merdhë asë një. Asë një nuk u përgjish. Biles ka lamajt më ka met majna, të blokum. Ujtë është biles i gjysë metrë majna. Ta asë një gjë, sajrë që bi ujtë këtë punë kemi, vetë të përmytje. Vetë të përmytje, na mund sa leta, na bot sa leta jo, ndima jo këta nej, ku vje funje asë një gjë. Ojë nuk përpysh mundime, për pak na e gën ujtë të rëkullojnë tubat. Banorët shprehin mërinë e tyre edhe për investimet e gabuara të shtetit. Ata thonë se po përmbyten për pak investime gjysmake në kanalizime të bllokuara, ndërsa në Durrës theksojnë ata, po investohen miliona për të rregulluar trotuaret, të cilët kanë qenë të shtruara dhe s'kan pasur asnjë problem për të ribetonuar, siç po ndodh në rrugën Aleksandër Goga.